është edhe ish kryeministri i Republikës së Kosovës, njëri ndër komandantët më të shoqërueshëm të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, zoti Rambush Radinaj, të cilin e ftojmë për një fjalë rast. Për mua është vërtet nderë të drejtorë, edhe pse është me fashi mundësia që të kemë fjalë, por ndihem mirë kur flasë në Krushe. Krushe është vend që vërtet ka bënë shumë ka vetja, Krushe, dy Krushe. Ka shumë martirë, shumë dëshmorë, ashtu si kurse ka shumë Rahoveqi, gjithë Kosova, kombi. Ndërsa të flasim këtu sot para një momenti kohor kur kujtojmë ditëlindjen e një koloshit të kombit, një dietarit të madh, të atij që diti aq mirë me i shkru e me i zbatu ide për popullin e vet, për popullin tonë deri në liri, e pastaj edhe pas lirisë vërtet është moment i veçantë. Po këtë moment e bënë shumë madhështor edhe vlerësimi që bëjmë sot i shkrimtarët, Ismail Kaderi, i cili nuk është vetëm shkrimtar, është ndryqus i botëkuptimeve gjithë neve, përmes veprave, përmes gjitha saj që ja ka dhuru e kombit e njerëzimit. Për muë është nësi edhe është moment i veçanë qdo herë kur lexoj Kaderin, kam pas nderin me lexu edhe në burg edhe kam pas nderin me marrë ndihmen e shkrimtarit ton, njeriu që na bën krenar në mba njerëzimin me marrë gjatë kohë qëndrimit tim burg. Një ndihm që mu duk e ngjajshme me atë që i ka dhënë profesorit, njerët shumë që mund të Kosovë së këshin hotit. Pra nuk ka hezituve në pozicionin e vetë që ka qenë tjetër, që ka qenë i dhanjës njerëzimit, pëndën shqiptare, nuk ka hezituve edhe me marë një rënd të një mbrojqi e të një shqiptari tjetër në thanat që fare isha. Për jetë jam një njash. Herina Kaderi ka bo një rukëtim pashtu mjaft çmushëm edhe kalon shumë vepra, shumë krijime për ne, po ju siguroj edhe sot e keni bërë vepra të mirë. E kuptoj se për ju ka qenë e mundëshme që të qëndroni e të jeni me ne e të pranoni dekoratën që ka ndarë komuna Rahoveqit. Po jam bashku shumë simbolika. Ju jeni afër andinit e familjes profesorit. Jeni afer kryetarit të komunës, pashtu që është një patriot e që ka rëktu e në shërbim të atë dërë. Janë shumë njerës që i ndërë i sotë, rektori, Universitet Bruzenit, kryetarin e Soharikës, e gjithë ju bashkëvojtës, bashkëveprimtarë, e sirin tarë, brezi që ka vazhdu me ide për sirim. Në një ditë që kjo, ndoshta javlen me shtu e një porosi, ashtu si atëherë, profesori Ushin Hoti ka dhënë porosi për kohra civil. Ja vjen edhe ne me dhënë në një porosi për tashmen e për kohra civil. E vërtit është se ne nuk ka imponue lufta për sirim shqiptarve, një Shqipëstavit. Edhe kemi kalu në për luftën për sirim. Me shumë dhimje, me shumë tragedi e që jetojnë edhe me ne, me plagë. Shumica e këtyre plagëve tona nuk është se lexohen drejt, asot, nga alatët tonë, nga partnerët tonë, e mos flasim nga ta që na i kanë kriju, nga Serbia. Mirë po, ne jemi të fuqishëm, ne jemi të zëpë, ne jemi shqiptarë. Ne, ashtu si kemë pas fuqin, me rëptu e rrugën tonë për liri, pra fuqin, zëtsin, gëndzin, gjithë atë që është kërku nga arë dhe liria, ne pashtu e kemi fuqin, edhe e kemi guzimin edhe zotësin me e fitu pacër
jo me harru, jo me falë, se falë është një proces që ndonë në rukëtime shqipër, por duhet të gjejmë fuqinë e pajtimit për trujt paqen, për gjithu afër një i tjetit të lirë e në paqen. Me drejtë, ne kërshënojmë antarësimin në NATO, i marim shemull Finlandën edhe Suedin. Vendën njësë zhvillume, njësë matë lumëtur në botë në jetën e tyre, budget, mundësi për jetë. Për 10 vjetë, këta popuj kanë refuzue me hy NATO. Pra, shumica e popullësisë tyre veneve, me jetën matë mirë, matë lumëtur, e kanë refuzue NATO. Para pak kohë, shumica e njerëzve që jetojnë të vendet matë lumëtura, e matë pasura, pa punësim në më pak se 2%. Janë mobilizu me hy NATO dhe Finlanda ka hy Suedia po pret. Ju lutem për ne që kemë kalu vonë, dhimbjet, e vujtjet, e që i kemi ende në shpinë, ashtu si sot që i ndjenë mungesën e profesorit, a ka diska ma qëjtë, se sa me gjithë fëqin, me gjithë zëtsin, me fitu pacën edhe me fitu e sigurin e përjetëshme, sigurin kolektive, antarësimi NATO. Tensionet artificiale, kauzat e nëzitume, nuk sigurojnë vizion, zakonisht në vonojnë e në kthejnë prafa. Ne do të shërbemi me atë vizion, të djetarëve tonë, patriotëve tonë, patriotëve që edhe në dijen, edhe në pushken, po ishin gjenin edhe në dhe jetën, edhe jënë zdo herë. Pa të shërbehe me vizionin e tyre që të t'i bashkohen familje shtonë euroatlantike që të sigurojnë frytet e sakrifice sonë, dhimbje sonë e këto frytet, pra lirin, pacen, shtetsinë e Kosovës e kombin tonë e t'i kemi të përjetëshme garantume edhe pashtu t'i kemi aty ku në atakon në familjen e demokrasive. Edhe njëherë ju falenderoj shumë për nderin.